Dua dy pyes gjithashtu, në qofse është një bashkim i sinqert, kjo apo është le të themi një kontratë vetëm për kuvendin? Kjo nuk është martesë, nuk është burë e grua. Themi realist. Po ishit divorcuar dhe tashmë më duket sikur po riktheheni, prandaj unë pyes. Unë dashuria të pafund, shikoj nuk kanë politikë. Ka padyshim racionalitet, ka pikrisht qartësi mendimi, vullnet për të punuar së bashku, për të përballur së bashku me të regjim. Kjo është, kjo dominon, dhe kjo mendoj se kjo dominon edhe sot. Ky racionalitet mendimi dhe ky vullnet për që sa më në koalicion me njëri tjetrin përballë të regjimit. Kjo është rëndësishme, kjo është politika. Pa, sa për dashuritë pafund dhe ti urrejtje pafund, nuk shikojnë politikë të të ndrejtën.